Vladimir Kosturi nga Roma. Shikoni si është gjendja sot në Romë. Në përpara postës vetëm një person, zëj tjetër, dy që presin jashtë radhën. Brenda janë vetëm dy veta maksimumi. Radha bëhet jashtë, shifni si është gjendja dhe tjerët. Gjitha se randat mbyllur. Gjitha, totalisht. Shikoni, gjithë se randat mbyllur. Shif mbyllur, mbyllur. Pa bëj me vrap rrugën që t'i shifni. Mbyllur. Mbyllur. Gjendje lufte. Aty është një person në fund me maskera, me kështu me mbrojtëse në fytyrën e fjallë. Mbyllur, shioni nga nga tjetër. Mbyllur gjithë shka. Mbyllur. Ja përdojmë rrugën tjetër, shifni, ka ndoj se rand hapur, gjithë gjë, mbyllur. Po bëj gjiron nga natitë, shifni, mbyllur, mbyllur, po bëj gjithë gjiron këtu, ndodhe ma afër largo preneste në Romë, që këtu janë gjitha hapur në ditët normale, shifni, mbyllur, është edhe 11 fërësishtë, bazëm rrëdhlojmë këte, mbyllur. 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 Këto është një supermarket i vogël, një kështë për të bërë shqime. Dhe janë njerëzit jashtë, janë në radhë, presin jashtë për të bërë shqime. Edhe... Kjo është gjendja me kanë mbyllur këtu prapë, i patë dhe njerëzit aty, shifni, mbyllur, mbyllur, ja, më nga nga tjetër, kjo shifni në i se randë hapë, kjo nuk është luftë, kjo është më kej se luftë, a nuk pëse se në luftë, mbyllur në dyqanet, si që janë mbyllur në këtë luftë bakteriologike, virologike, luftë biologike. Kush në e ka shpallur të luftë është pytja, sot, sepse shumë herë veçanërisht ne shqiptarë për përgjësia, nga të rojmë kush janë miqtë dhe kush janë armiqtë. Gjithmonë, ne armiqtë i shkëmbejmë për miqtë i shkëmbejmë për armiqtë. E kemi këtë loj aftësie që ne e kam futur këto vasallët e të fuqishmëve, e të fuqishmit radhës. Nga të rojmë miqtë me armiqtë. Tani, sot janë duke ardhur ushtarët, më thëmë po, kanë zbarkuar ushtarët Amerikanë, pëse përse nuk dihet për të mbrojtur Europën nga kush, kur i vetëmi rrezik janë ata, i vetëmi rrezik i sigurisë, i paqes në botë është NATO-ja, nuk ka rrezik tjetër, se ekziston një pol tjetër. Po vinë, paralelisht me ata, duket edhe një farmisie, ardhje shumë ndimeve nga Kina, ajo Kina që ishte kaq antipatike, që në pruri virusin këtu, e tjere, tjere, ajo sot po bjendima miliona maskera, mirë respirator, mjetet tjera mbrojtëse nga koronavirus, shifni, mbyllur gjithshka. Thuat është luftë. Në luftë nuk janë të mbyllur atë gjitha dyqanët. Kush e ka deklaruar këtë luftë? Këtë të da shofim më mbrapa. Në pas disa ditës da shofim se kush ka qenë qëllimi i këti paniku, i këti paniku në nivel planetar, i këti eksperimenti që bëhet, që shëqërohet me zbarkimin e trupave Amerikane në Europë, e ushtarëve Amerikanë. Ata nuk bjen dim, ata bjen bombë vetëm. Dhe bjen armë, arën të cilët Kosovarët veçanërisht i kanë shumë qef dhe i duan këto NATO-ja që imponon shteteve të Europës këtë një pjesë të bugjetit tyre ta financojnë për NATO-n. Shumë nuk i binden, ajo që është bindur më shumë është Polonia, që është bindur, si të është i vetëmi vend që i pagun ato detyrimet e NATO-s 100%,
Në kohë që, në vend që këto, si thuaj, burime të shfrytëzohen për shëndetin e njerëzve, shfrytëzohen, domethënë investojnë për armë kundër një armiku, cili është armiku i NATO-s, është vetë NATO-ja, sepse më të fortë se NATO-ja, sot një pol tjetër si NATO-ja nuk po e shohim. Nga Roma, Vladimir Kosturi. Bëjni vetë komentet.